Miqë të Top News, mirëdita, unë jam Gjoj Malcia dhe ky është programi Breaking. Do të jemi edhe sot për rreth 3 orë live me ngjarjet më kryesore. Do të zhvendosemi fillimisht në pamje direkte nga Komisioni Hetimor për Sterilizimin. Me koncesion dhe jo me tender, i kërkon prokurori oficerit përgjegjësor që të hetoje eksaktësisht për këtë gjë. Dhe ju jeni pyetur për këtë gjë dhe keni deklaruar dhe thoni u zgjoll procedura pas analizës bërë në studimin e fizibilitetit, krahasuesi sektorit publik me atë privat tregon që është më fashvoshme skema e PPP-s për shkak të investimit fillestar të madh që nuk përballohet dot nga shteti, si edhe për shkak të marrjes së riskut tërësisht nga privat, cilët ju analizuat, po këtë të parë nuk e thatë. Nëse do përzgjidhe procedura për grupin publik, do gjendeshim para mungesës së fonde për investim fillestar i cili sipas llogaritjeve paraprake shkon deri në 11 milion euro. Kjo shumë është gati sa dy fish i gjysmës buxhetit vjetor të Ministrisë për Investimet. Në bazë ligjit për prokurimin publik, zërat e ndryshëm që paraqiten këtë projekt do të kërkojnë procedurë prokurimi në vete. Edhe këtë e thatë. Pra, menaxhimi i qendrës në vete, blerja e seteve në vete, disinfektimi në vete, evadimi i mbetjeve në vete dhe gjurmëshmëria digjitale në vete. Kjo nuk do garanton të përfundim në kohë gjithë këtyre procedurave, si rregoj, shërbimi pretenduar nga ana jon nuk do jepet asnjëherë qytetarëve dhe shërbimi i kontraktuar në këtë rast është një shërbim mbështetës, më falë, se më ndoshta ngatrova. E, këtu më rënë, po se kjo është 91-shi. Kemi pyetjen e parë dhe e dytë. Jo, e lexoj. Çfarë ka të spaku për këtë pjesë? Një herë të lutem, ozo. Jo, jo. Se nuk kemi garë, unë flas për dokumenta administruar. Ato që merr. Ne nuk e di, unë nuk e di. Jo, unë nuk di çka ka thënë spaku. Ti ke qenë avokat nëse të paske. O, tani kryetare. Jo, jo, jam deputet i kuvendit të Shqipërisë. Jo, jam publike. Nuk jemi me llafe kafenesh, jam me dokumentat administruar nga Komisioni Hetimor. Ti po çon tek prokuroria e Tiranës ku spaku po e don tani. Po referoj një dokument administruar si provë nga Komisioni Hetimor, nuk po merrem me llafe lart e poshtë me titull gazetash. Referova dhe referimin dhe leximin e bëra ina për arsye që zotëria kur të përgjigjet të ketë parasysh çka ka thënë në mënyrë që mos ta rëndoj. Mos edhe një herë të shpjegoj që mos rëndoj pozitën e vet procedurale sepse është i pandehur sot. Dhe avokati di shumë mirë se çfarë po bëj, nëse ju se kuptoni. Po ti aty tani nëse do bësh ti avokati, do ti rri bashkoja tjetër, nuk mund të ta bësh. Po bëm avokati kërkuit, po respektoj procedurën. Po respektoj ligjin dhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Unë nuk jam këtu për të bërë prokurorin. Unë jam këtu. A do më lini të seroj edhe njërë? Po shkel jo, procedurat dhe regullat. Ti po bëjës avokati mbrojtës kure ka avokatin aty? Zënja kryetare, se nuk kam nevoj për interpretimit të tue që janë kejtësisht gabuara. Po jo pare... Nuk po bëjë avokati kukujt, po bëjë avokatin e procesit regull ligjor. Po ta kujtoj, sa po i the? Po ta kujtoj që mos të rëndosh pozita, sepse shive që a ke thonë. Po. Pra, është kjo avokati? Jo. Apo është bëjë pikjen? Është avokati e procesit rregullt ligjor. Po pra, po nuk je këtu për këtë ti. Jam këtu eksaktësisht për këtë. Unë jam eksaktësisht këtu dhe çdo antar i komisionit është eksaktësisht këtu për këtë. Çdo antar i komisionit ka detyrë. Tani ovum sa rregulla ose eksakt pra, rregullat i ka vendosur Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Neni 4 i kusht. Jam dakord pse ndryhyn pra. Neni 4 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë parashikon procesin rregull ligjor. Procesi rregull ligjor do thotë që ti mos rëndosh me një procedurë parlamentare. Po un kam detyrë të respektoj për vete Kushtetutën, pastaj avokati ka punën e vet. Un jam këtu për të respektuar Kushtetutën dhe po i bëj ditur. Jo, un po i them, këtë bërë këtë deklarim përpara, e kam të administruar si provë këtu, po ja u them, e i qëndron këtë deklarim apo jo, e para, e dyta, nëse ke përshtuar një gjëna, na e trego, por un nuk mundem nëpërmjet hetimit parlamentar të rëndoj pozitë procedurale. Po patjetër më po un bëj pjesën time që më trapo. Po jo, pra si ti për këtë. Po zonj, ti je për të bërë prokuror, nuk jam për ta bërë. Po jo, nuk jam, un pikërisht un ndenja shumë lart. Un jam për të respektuar çdo dëshmitar. Un jam këtu për të respektuar çdo dëshmitar. Po prokuroren isha nisur me gjithë gjetjet e spaku dhe ke por nuk u mora fare. Se nuk po kupton se çfarë po bëj. Sepse bëm një marrëveshje që në fillim apo s'është kështu. Po pse ndryhyn pra, s'un s'të ndryhyva. Ti po ndryhyn. Po ti po deputetin jo avokatin këtu. Po mos më tregon mua se çfarë bëj un. Ashtu siç nuk i tregoj. Un nuk i tregoj as i kolegu se çfarë bëj. Dakor. A mundet vetëm tani, pra, keni bërë këtë deklarim? Kam kërkuar për procedurën. Jo, nisë kam tambar, jam duke pyetur, jam duke pyetur. Baro pyetje se ja jam pastaj, dakor. Tani, në këtë aspekt, pra pyetja ishte
A kishit buxhet mjaftueshëm për shkuar drejt një procedure prokurimi për 6 komponentë të kësaj kontrate, sepse e thamë përsërit, që kjo kontratë nuk ka një komponent, pra nuk është vetëm sterilizimi, janë 6 komponentë. Kishit buxhet mjaftueshëm për vitin 2014, meqense e filluat në vitin 2014, për të vijuar me një procedurë prokurimi publik? Jo, nuk kishim buxhet mjaftueshëm. E kam sqaruar dhe aty, po ka qenë edhe një diskutim që kemi bërë dhe me ministrin në lidhje me mundësitë. Dihet fare mirë që buxhetet e investimeve në shëndetësi janë goxhat limituara në Ministrinë e Shëndetësisë. Kështu që kjo kërkonte, siç e kam sqaruar, një angazhim madh burimesh financiare, të cilat nuk mund të përballoheshin menjëherë nga buxheti i shtetit. Faleminderit. Vetëm një sekond, të lutem, a mundet të japë procedurë, se procedura është jepet më një herë. Zoti Koreshi, në lidhje me pyetjen mia? Po ka për procedurë, pra po. Po të gjenë ndërim për procedurë kur pyeti 2 orë fiks, unë s'ndryr asnjëherë për procedurë. I fola pa mikrofon. Procedura jepet më një herë pra, për procedurë. Dhe po filloni vironi kështu tash. Po vetëm një procedurë dhe skemi më tani. Po pra. Tani faleminderit. Para një o kryetare, dakord zoti Ndreca, mund më zgjidhet pak, po ideja është që ne nuk kemi gjykat më lart ose prokuror përgjithshëm kohë që kontrollojmë punën e prokurisë ose oficerit policisë gjyqësore. Po ti tha i oficeri se do t'i thot ai oficer, tash ti edhe një herë. Ideja edhe një herë. Unë mendoj që ne nuk jemi këtu për të analizuar punën e spakut as të oficerëve as të prokurorëve, se nuk është tagrin ton, nuk hymni. Ka një ndarje pushtetësh dhe cënojmë kushtetutën që parimit bazë e para. E dyta, ne jemi këtu për vlerësuar rrethanat, jashtë që ka vlerësuar prokuroria, ne bëjmë vlerësimin ton, sepse komisionet e ditëmore dihet që kanë përveç, ne nuk jemi të presupozuar që burrat do gjejmë penale, por si mund të ndryshojmë legjislacionin që dëm hetim administrativ, sepse mund të kërkojnë ndryshim legjislacionit që këto dëme ekonomike që bëhen me anë këtyre koncesioneve, mos bëhen dhe mos programohen për buxhetet e tjera, se këto kemi ne për qëllim si komision, jo të shikojmë punën e prokurisë se çfarë qysh dhe tek e ka interpretuar prokuroria, sepse prokuroria punën e saj çon gjykat dhe ka avokatin e tij përballë që bën interpretimin letral sipas ligjit. Kaq kemi ndonë tash. Në qoftë se ne do shkojmë se shiko se duam ta ndihmojmë dikë, ne jemi këtu për zgjidhje një situatë, për të kuptuar çka ka ndodhur me koncesionet dhe si janë kanalizuar dhe çfarë si ka qenë vlerësimi, pse kanë bërë këtë vlerësim për të marrë këtë vendimarrje me që ka qenë KVO ose të tjerë. Kaq kemi ne këtu valla. Faleminderit zoti Koreshi, po unë nuk bëra asnjë vlerësim të punës prokurorisë. Unë lexova provat administruar nga komisioni timor, pra nga një gjithë bashkë, dhe provat nuk kanë dallim, as memoja që lexohet, dhe as dokumenti i sill nga prokuroria. Unë nuk ndonvlefsoj, të lutem tash, unë nuk ndonvlefsoj asnjë provë. Unë citova një provë, unë nuk bëra vlerësim mbi provat. Vlerësimi mbi provat do e bëjmë në fund, gjithë bashkë me raportin përfundimtar. Unë thjesht po citoj një provë që kam dispozicion dhe bazuar në të po bëj pyetje. Tani, faqën, po, nuk kishim buxhet të mjaftueshëm. Në vlerësimin tim, një ndër gjërat që verifikon të parën, bazuar në ligjë dhe në përgjithësi dhe detyrimin që ka Ministria Financave, kur i qohet projekti fizibilitet, është pikërisht ky. Aftësit që ka buxheti i një ministrie përkatëse, për të filluar një procedurë caktuar dhe raporti midis procedurës prokurimit publik me koncesionin, pra lëvërdishmërisë më sakt të secilës prej procedurave. A është vlerësuar ky komponent, pra mungesa e buxhetit në Ministrinë e Shëndetësisë për të realizuar një procedurë prokurimi, ashtu siç u tha edhe nga kryetari që është bërë një pyetje, është bërë një kërkesë dhe pastaj në fund ka konkluduar me një vendimarrje edhe Ministrisë së Financave? Po, si që thash, është bërë një vlerësim. Kemi folur me ministrin në lidhje me këtë, kur sidomos kur kanë përgatitur dhe memon për sa i përket komponentëve të këtij projekti dhe është vlerësuar që kjo nuk mund të bëhet. Tani u përmend këtu që e ke vendosur që do bëhet me PPP. Aty po thuhen eksperiencat
e outsourcing. Këtu nuk flitet thjesht, e kam thënë edhe po e them prapë, nuk flitet thjesht të blejmë disa artikuj, flitet të blesh zotrimin e dijes, të blesh know-how. Nuk e kishim dijen që jo vetëm ta vinim punë, po edhe ta zbatonim si projekt, sepse është një gjë tërësisht e re, me mundësi të reja, me përgjegjësi të reja, menaxheriale, administrative, kompetenca të reja profesionale, janë të gjithë komponentët, është softueri, pra nuk është vetëm hardueri dhe softueri, po është dhe brainueri, që i thonë, kështu që janë të gjithë komponentët që duhen për ta bërë të mundur që produkti në fund të shkojë qytetarit dhe kirurgut dhe infermierit, personelit, mjekësor. Të lutem zoti Riepaj, se mu referove mua për sëri, më falë, zoti Dreca. Jo, unë vetëm lexova memon tuaj. Ju në memon tuaj keni thënë, pse propozoj PPP-n? E keni propozuar ju, unë nuk e thash unë, nuk aludova. Vetëm lexova. Jo, e keni thënë pse, dhe pasaj jeni referuar eksperiencave. Të lutem tash, mos mi deformoni fjalën. Zoti Riepaj, ju keni bërë një procedurë, pra prokurimin në fund, dhe keni zgjedhur një fitues. A është ankimuar kjo procedurë në KPP? Po, është ankimuar procedura. Kam marrë gjithë hapat ligjor për të bërë ankimimin. KPP-ja ka kthyer një përgjigje dhe na ka dhënë drejt ne, bile na ka korrigjuar dhe pikët, se nuk ja kishin dhënë maksimale, aq sa i takonte Servicit Italias. Pra është në fuqi vendimi. Vendimi i KPP-s është në fuqi, nuk është ankimuar në gjykatë administrative. A është fuqizuar apo gjetur paligjshëm nga një organ tjetër, i ngarkuar nga ligji për të kontrolluar këtë procedurë, vendimarrja juaj? Vendimarrja jonë është e lishme dhe është në fuqi. Jo, nga asë njërë. Mirë, si që thot tekstualisht, një nga ata që kanë bërë kallëzimin për këtë çështje, por në fakt e mbështet në Mosgaboj dhe KLSH-ja, ka pasur sa i përket parashikime kontraktore që besoj burojnë nga studimi që keni bërë ju dhe nga termat e referencës GARS, dhe që kanë bëjnë me energjinë elektrike, ujin, avullin, thonë ta, veprat civile të tjerë, që si pas tyre bëhen me shpenzimit autoritet kontraktor dhe duhet të ishin bërë me shpenzimit e koncesionarit, është nën kuptimi apo dyshimi që ata kanë apo shqetësimi që kanë. A mund na thoni si është vërteta mbi këto dyshime sipas gjykimit tuaj? Në draft kontrat nuk, domethënë që është propozuar ministrit, nuk e para nuk ka një, domethënë flitet për tarif, për sa flitet për qiran, një pretendim ka qenë për qiran, po nuk flitet për qira, po flitet për tarif. Ndërkohë që nga 2014 tarifa me ligj në koncesionet e shëndetësisë është fuqizuar. Ndërkohë që për sa i përket energjisë elektrike, ka qenë e përfshirë në ofertën e Servicit Italia, në kontratë në pikën 19.3 kemi lënë që do bëj pagesën për repartin qendror serizimit dhe e kemi lënë të hapur për backupet për një arsye shumë të thjeshtë, sepse do shtrihej për një 2 vjeç dhe në momentin që këto do konsideroheshin backup nuk ka energji të paguar, por në momentin që do bëheshin produktive nuk ka asnjë pengesë ligjore për spitalet për të faturuar energjinë elektrike ndaj koncesionarit. Ndërkohë që për veprat civile ka qenë shpenzimi investimi i koncesionarit me sa di, nuk ka pasur investime nga ana jonë. Faleminderit. Nëse mani mund ose ndjeni, ka pasur një kallëzim penal nga KLSH-ja për këtë fakt? Kallëzim penal KLSH-ja për këtë fakt? S'kam dini.
A keni pasur në format detyrueshëm se si hartohet kontrata në momentin kur keni realizuar apo negociuar kontratën? Pra keni pasur një kur hartoni dhe në, kur negocionet përpara, po pastaj edhe hartoni kontratën. Keni pas një format detyrueshëm apo një parashikim ligjor ose edhe nën ligjor se si duhet negociohet, po edhe si duhet bëhet kontrata me termat përkatëse? Them drejtën, shumë pak ngelet për të negociuar sepse e para dokumenti standard i tenderit. Oferta janë pjesë integrale të kontratës. Domethënë gjithë ajo, do themi boshti kryesor ishte e ndërtuar. Ka pas element, për shembull ka pas një nuk kemi pas një formular specifik. Ka pas bile mbaj mend që ka pas një kërkesë nga koncesionari që nuk është pranuar që të siguroni mi dysheme për pagesat, por nuk është pranuar. Domethënë sado ulët që të shkonin numrin ndërhyrjeve, pagesa do të ishte sërish për ndërhyrje kirurgjikale dhe nuk do të garantohej gjë. Ka pas kërkesa tjera specifike të vogla, por nuk ka pas një strukturë. Nëse mbani mend apo keni dinjë, kontrata është miratuar nga avokati i përgjithshëm i shtetit? Po, e mbaj mend që është miratuar nga avokati, i shquar avokati i shtetit dhe është kthyer përgjigje, nuk i mbaj mend datat, nuk nëse mbani mend është diskutuar në komision, po edhe nga dëshmitar të tjerë që për shembull fakti që spitali Durrës nuk ka realizuar procedurat e marrjes me qira të ambientit nga koncesionari se ka rritur kostot e spitalit për ujë dhe drita në një vlerë prej 7.706.000 lekësh. A mund thoni, pra, për ta përmbledhur, pretendohet që Spitali Durrës ka rritur kostot në një vlerë prej 7.706.000 lekësh, në lidhje me qiranë, pra se s'ka dhënë me qira ambientet ku është centrali, apo backupis, edhe kjo është për t'u pa aty në Durrës, dhe pagesat energjisë elektrike. Këto janë nga raporti i kontrollit të shtetit. Unë thash pak më parë që nuk ka qira në stadion në bazë ligjit. Ndërkohë që për punën e energjisë elektrike, sqarova që kontrata është e hapur, me sa mbaj mend shpika 19.3, që nuk e pengon që ligjin ta zbatojë çdo spital dhe të thotë që duhet të paguash energjinë elektrike. Lidhe me aplikimin e TVSH-s, ka një shqetësim tjetër që besoj është edhe i KLSH-s në Moskaboj. Mund na jep një serim lidhe me këtë fakt? Lidhe me aplikimin e TVSH-s. Keni dijenin, nëse keni dijenin? E kemi diskutuar, por nuk e mbajmë mend në fakt çështën, si kanë kushtuar shumë vëmendje. Kanë qenë vendimi i ekonomistëve. Kam përshtypjen që diskutimi ka qenë bazuar në atë që unë kisha thënë në diskutime që kemi bërë, që ky nuk është prodhim, ky nuk është shërbim klinik, nuk është shërbim mjekësor, është shërbim mbështetës. Pra, kam përshtypjen që ka një diferencë në këtë. Besojmë që kjo është baza, pastaj tani e përmendin që kryetarja, po unë po e them si shqetësim që në fakt e kanë ngritë dhe një smathurje. Është pasoj, pra, pasoj konsiderohet e rënd, le të themi, si pas tyre, fakti mos parashikim një fondi limit. Ju e sqaruat shumë qartë që nuk ka fond limit, por duket që ka një ngatres, ndoshta edhe nga padashe, apo nga padia, që ngatrojnë fondi limit me fondet bugjetore në dispozicion. Pra fondi limit është një fond i parashikuar për një garë, ndërsa fondet buxhetore në dispozicion janë fondet që ka institucioni për shpenzuar në lidhje me shumë procese. Tani, fondi limit praktikisht për ju më korrigjo, më thuaj që e kam gabim, ishte vlera për çdo njësi.
Ky ka qenë fondi limit në kuptimin e përcaktimit të një fondi për një përdorim. Dhe a është vërtet fakti që nëse ju do përcaktoni një fond limit, do përcaktoni praktikisht një limit për ndërhyrje kirurgjikale? Faleminderit për pyetjen. Është pikërisht ajo që thash më parë, që këtu nisemi nga ofrimi i shërbimit për qytetarët dhe nuk mund t'i vësh një limit nevojës së qytetarëve për të bërë operacione, se nuk po vënë për operacione plastike. Kështu që në momentin që metodologjia e Kosovës është e saktë, bazuar në referenca, në atë moment shteti merr përsipër që të ofrojë mundësinë të gjithë qytetarëve të vet për të operuar, qoftë duke rritur sigurinë, qoftë cilësinë, qoftë duke rritur eficiencën. Sepse ka qenë, siç e shqiptova më parë, ka qenë një nga problemet kyçe, mungesa e eficiencës së spitaleve rajonale, të gjithë vinin në QST, dhe kush nuk kishte mundësi që të operoj, ose kush kishte më shumë mundësi financiare, shkon dhe në privat. Tani, këtu ka pas një pabarazi tregu. Privati ka pas kushtet më të mira, qoftë higjeno-sanitare, qoftë instrumentat. Ne e sollëm tregu në kushtet barabarta. Pra, i sollëm në të njëjtin nivel, edhe publikun dhe privatin, dhe qytetarët zgjedhin. Por, në konceptin ton, limiti nuk ekziston për nevojën e qytetarëve për të operuar, për të marrë shërbim shëndetësor. Pra dhe ja për të seruar, vendose një fondi limit, do përkthehej automatikisht në limitim të ndërhyrjeve kirurgjikale. Për ta thjeshtuar, nëse ju do thoni që sipas studimit fizibilitetit do harxhohen 100 milion lekë, vlerat janë kështu pa jo serioze. Në vitin 2015 praktikisht përkthehej në 20, 30, 40 ndërhyrje kirurgjikale në atë vit. Dhe nuk do lejohej që të ndërhyej më tutje, sepse kaq ishte fondi, limit, apo fondi në dispozicion. Vendosja një fondi për ndërhyrje, besoj që ka hap mundësinë që mos të ketë limitën në ndërhyrje kirurgjikale, përveç sigurisht rritjes së tavanëve buxhetore, që kjo është një histori që sigurisht çdo institucion e bën një herë në 3 vjet. Po, e konfirmoj atë që thot, që kjo ka qenë ide. Ja ke vënë limite më. Faleminderit. Ke çuar shkresat me janë limitu. Mohabet tjetëri, po do e diskutojmë. Jo, do vi aty, do vi. A ja ke vënë limitin e operacioneve dhe po. Ke çuar dhe numrin e operacioneve. Se po tentoj të skip ça, të heq ça, se edhe kanë dalur. Tani, në kallëzimin e smesturit thuhet që në fakt edhe ndëshminë që bën para nesh, si pas mendimit të disa mjekve, që na rezultoj që ishin anonim, fakt, me gjithë këmgulljen ton të disa kolegë për marrë në emër në mjeku të nderuar që mund të na ndryqon të në e qikë, nuk na rezultoj që ata imbanin mund se kushin mjekët. Ishte fakti që ndarja e seteve si pas tyre nuk përshtajte me diversitetin e nevojave të operacionit dhe përjedhoj hapen sete kirurgjikale për disa instrumenta duke mos përdorur pjesën tjetër të instrumenteve, si pasojë kryen kosto për buxhetin e shtetit. Në mos jam i gabuar, po besoj jam i sakt, edhe KLSH-ja ka ngritur të njëjtin shqetësim. Është e vërtetë apo si e gjykoni ju këtë fakt? Ne, çështja e natyrës specifike së ndryrjes kirurgjikale është e përcaktuar nga kirurgët. Që do të thotë është përcaktuar një përqindje, po themi 15% për ndërhyrjet e kompleksitetit lart, 25% për ndërhyrjet me kompleksitet mesëm dhe 60% për ndërhyrjet me kompleksitet të ulët. Dhe në kontrat është lënë që çdo vit do të ketë një rishikim të gjithë seteve bazuar në mendimet e shefave të shërbimeve universitare kirurgjikale dhe të kirurgëve të tjerë. Që do të thotë që duke ditur që ishte një program risi dhe për kirurgët, sepse nuk kishin para i shumë vegle. Rëndë i kam parë, por nuk i kishin përdorur.
Atëre lam të hapur që setin ta në vazhdimësi ta përditësonin vetë, që do të thotë çdo vit ta rishikonin dhe nëse shifnin që në setin e mesëm u mungonte një instrument caktuar, mund ta përditësonin setin e mesëm. Kjo ka qenë fleksibël, bazuar në kërkesat e vetë shefave të kirurgjisë. Kjo që ju sapo thatë është e parashikuar në kontratë? Po, çdo vit është një pikë, nuk e mbaj mend, çdo vit rishikohet klasa e kompleksitetit. Pra, ju thoni që vetë kontrata ka parashikuar një fleksibilitet në negocim të palëve për këtë moment që unë përmendë, pra për ndryshimin ose jo të seteve. Po. Një pretendim tjetër është, e u përmend diçik, po unë do t'jap ca shifra që janë dhënë. U përmend kjo historia e kostove, që ju thoni kosto Google-i, por gjitha, si pas pretendimet të Google-it, investimin në detaj i koncesionarit nuk du t'ishte më shumë se 4 milion euro, ku përfshien autoklavat dhe instrumentat kirurgikal. Si pas tyre, çmimi mesatar për set, prej 200 euro, duket jashtëzakonisht i lirë, duke krahasuar me vendet perëndimore. Më falë, i shtrejtë. Duke krahasuar me vendet perëndimore. Por edhe krahasuar, thonë, me rrogën e mjekëve tanë, llogaritja që kanë bërë ata, është paga një kirurgu që është 400 euro në muaj, nuk e di ku kanë më gjetë këtë pagën, po le të themi që është vërtet, a i bën dy operacione në ditë, për cilën paguhet 20 euro për se cilin për nga operacionet. Ndërkohë që vetëm sterilizimi mjetë që përdorë është 400 euro në ditë. Pra, së u është diskutuar dhe këtu dhe është thënë, lidhja midis pagës që unë s'e kam kuptuar që është vërtet asnjëherë, me thënë drejtë unë s'e kam kuptuar, as vjoj të mos e kuptoj, lidhja pagës së mjekut me koston e mjetëve apo gjithë sistemit sterilizimit, konsiderohet si pas atyre që kanë bërë këto kallëzimet penale, që është një kosto e pa justifikueshme sepse i referon pagës mjekve. Ndërkohë që thonë që nga ana tjetër, kosto e total investimit nuk mund të kalojë 4 milion euro, dhe këto 4 milion euro përfshin vetëm autoklavat dhe instrumentet kirurgjikal. Ju do doja mendimin tuaj si qëndron e vërteta referon kontratës, studim fizibilitetit dhe referenca që ju keni përdorur për secilin prej elementëve të 6 komponentëve të kësaj kontrate. Atëre, faleminderit dhe ndreca. Vetëm... Jo, po, unë e kam lexuar atë, e kam lexuar dhe... Nuk është ky objekti, jo, objekti nuk është, po flasim për kostot, nuk është objekti, po flasim për kostot. Po kostot do të pyeta në fakt që referencat, profesor... Për përjetin e pas keni për mu se kishi, se unë ju pyeta. Si që nuk kishim. Qa nuk ishim, mund thash gjithë referencat. Qëpse doni, ju them edhe referencat tjera. Ju thash, ju përmënda atë që quhet Aso Sistema, Asociacioni Italian Operatori Sanitari, Dottoressa Patricia Ferri, ju përmënda studimin e Bokonit, po ju përmënd edhe një kontrat gjashme, një nga spitalet e Romës. Kompleksiteti lartë, 272 euro, çmimi, kontrat e ngjashme. 272 euro përfshin ofrimin e setit dhe sterilizimin instrumentave. Kompleksiteti mesëm 160 euro, kompleksiteti ullët 90 euro, ndryrje ambulatore 50 euro. Vetëm ofrimin e setit dhe sterilizimin. Është kontratë ngjashme. Tani, prandaj po them që nuk është nga Google-i. Megjithatë nuk jemi bazuar te kjo. Prap, ke profesor Giuseppe Lippi do t'ju çojë këtë libër, ta shikoni, ta keni. Është thot për një central me 20.000 ndërhyrje në vit, repar qendror sterilizimi me 20.000 ndërhyrje në vit, investimi minimal për instrumenta dhe kontenjer është 7 milion euro. I marë nga rishikim sistematik i tregut, i literaturës dhe i dokumentat e tjerë. Ka studime sistematike që janë të bazuara, por këtu
nuk e ndajmë dot, sepse unë flasë për ndërhyrje kirurgjikale, ju flisni për set. Kjo është diferenca, kjo është përplasje. Ose unë të pak të rendaj, unë e kuptoj se qarë jo, e kuptuam që ishte historia i rushës. Tani, por nuk e dija i beson vetë, zot i rjepa e këto që thotë. A mund të lutëm, se kemi dëshmitarë jo, dhe s'ka po është për ta pra, komentuar. Po nuk ju përgjigj as pyetjes që i referuar, jo përgjigjë, jo, jo, këtë të doktorve, pse doktorët marrin më pak se sa operacione, nuk ju përgjigj. Po, ka drejt, kryetarja. Po, që unë jam e kujdesme, jam e vëmendshme. Ka na shpjegoj të lutëm se unë nuk... Seti, 400 euro, kushton më shumë se paga e doktorit për na ditës. Unë nuk kam arrit do ta kuptoj, po ka shumë... Ka shumë mundësi që mos mos ta kuptoj. Po keni ju më tek studimi ju. Zoti Repaj, të lutem. Studimi i fizibilitetit dhe memo juaj ke thon set me kompleksitet të ulët. E keni debat. Juve se kam unë. Zoti Repaj. Po ashtu jeni referuar juve. Zoti Repaj, këtu. Të lutem. Po tre keni lën juve, jo pesë. Por po them, e jam referuar me mos tuaj se nuk e shpika. Edhe një herë, ta riformuloj. Pra lidhja midis pagës mjekëve me investimin e bërë për sterilizim. Unë për vete nuk arrit do të ta kuptoj, edhe me shumë shanse s'kam për ta kuptuar në herë, po do të doja dija a ka një lidhje midis këtyre dy komponentëve? Nuk e di nëse ka lidhje tani me rritjen e fundit të pagës mjekëve që do ta shoh, por nuk besoj se mund të krahasojmë tani mollët me qepët. Nuk është pa si, atëherë i bie që nuk duhet blejmë rezonanca, nuk duhet blejmë skanera, nuk duhet blejmë aparat grafie, nuk duhet blejmë eko, nuk duhet blejmë asgjë, sepse te kalojnë rrogën e mjekëve. Nuk është normale. Dhe ajo që është aty. Mjë vjen diskutimet në komisionin e timor, ne shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak në studio.